Mirëmbrëma dhe përshëndetjet më të përzemërta ju guximtarëve dhe guximtarëve të pamposhtur, misionarëve të kauzës së drejtë të shqiptarëve. Mirënjohje të pakufishme ndaj jush, oratorëve të kësaj platforme që me fjalën e tyre përcjellin të vërteta në mendjet dhe zemrat e shqiptarëve. Miqtë e mi, sot qindra dhe mijëra qytetarë protestojnë para kryeministrisë. Protestojnë për jetën e humbur, drejtsinë e munguar. Vrasjen mafioze të një qytetari, të një prindi. Të një bashorti i cili qëndroi heroikisht ndaj një vrasi gjobdhënës. Partia Demokratike përshëndet, mbështet çdo protest për çdo kauzë të drejtë kudo që ajo zhvillohet. Por kauzë më të drejtë se ajo për jetën nuk ka dhe nuk mund të ketë. Të dashur miq, një ditë më parë unë kam marrë një mesazh nga një qytetar i Pogradecit, i cili më shkruan se Pogradeci është sot më në terror se sa Elbasani, Durrësi apo ndonjë qytet tjetër. Se Pogradeci është në sundimin e plot, total, të mafjes shtetërore, me në krye Fatmir Xhafën. Se klani Xhafa në Pogradec përcakton çdo gjë, bën çdo ligj, merr çdo vendim, dikton gjithçka. Dhe se ky klan qëndron natyrisht në Pogradec mbi ligjin, mbi shtetin, ka mposhtur dhe ka vendosur sundimin e tij. Por kjo është kudo. Të dashur miq, mbrëm këtu denoncua blerja, marja me qera nga Erjon Veliaj për 2.7 milion euro të një seri veturash me një qera më të kushtueshme në 3 vite se sa po të blieshin të reja ato. Nuk ka krim më të shëmtuar ekonomik se ky. Të blesh 2.7 milion euro, të marrësh me qera 2.7 milion euro vetura dhe makina me një çmim të barabart më të madhë se sa ti blesh ato të reja, do të thotë të vjedhësh të paktën 70% atyre parave. Në një kohë kur
ju garantoj ju se në Republikën e Shqipërisë, përveç të zgjedhurve, nuk do ketë njëri vetur shtetërore. As njëri, nuk do mund të ketë vetur shtetërore përveç të zgjedhurve të votuar nga qytetarët dhe drejtues të institucioneve kushtetuese. Harroje një koltukofag se do mund të uli në vetura të paguara nga taksë paguesit shqiptar. Asnjë. Të dashur miq, në vitin 2009 i hoqëm për të gjithë administratën qendrore me një vendim qeverie. Kur syëm 26 milion euro. Zyrtarët vinë në punë për çdo shërbim. U paguaj qindak për qindak nafta, ose u paguashin dietat. Dhe administrata funksiononte pas një penges, por nuk funksiononte si shushull. Të marrë sot 2.7 milion euro vetura me qera për hajdutët e bashkisë është krim, është ndëshkim për qytetarët shqiptarë. Vetura që i përdorin për të vjedhë naftë nga mjezin darkë me taksat e shqiptarëve, i përdorin për qëllime personale nga mjezin darkë, për udhëtime në Shqipëri dhe në rajon, duke shtuar vjedhjen, varfrimin e qytetarëve shqiptar. Ndaj dhe kjo betejë është shpëtimtare. Kjo betejë do të jap fund me duart e hekurta hemoragjisë të mërshme financiare, të taksave tuaja, vjedhjeve të mërshme financiare, taksave tuaja. Kjo betejë është betejë shpëtimtare për çdo shqiptar. Kjo betejë është betejë për drejtsinë e munguar. Erjon Veliaj merr me qera për tre vite makinën, me qera më të shtrejtë se po ta blinte, të re, për bashkinë, sepse këtu drejtësia është në kontrol politik, është aleatë në krim, është bashkëpunëtore në krim. Ata qytetarë që protestojnë në bulevardin dëshmorët e kombit protestojnë sepse drejtësia është aleate, është bashkëpunëtore me krimin, me mafjen. Vrasje pa dashje e quajti përfaqësuesja e drejtësisë faqezez
e drejtësisë së re të Edi Ramës. Marrë në shpirt, marrë në jetës të Gjiprokës, në mes të rrugës të Pogradec. Vrasje padashje, e quajti në Vlorë. Vdekjen e biznismenit, pas qëllimit tim e grusht, nga djali i prokurores, edhe ai për gjëpvenje. Sigurisht, drejtësia politike ka krijuar modelet e veta kriminale për mbrojtje e krimit qeveritar, për mbrojtje e krimeve të rilindjes, për mbrojtje e krimeve të sojt kriminalit pushtetarve të sotshëm. Ndaj dhe rruga e vetme është protesta, protesta. Të ecim të sigurt. Unë ftoj qytetarët, pavarësisht nga përkatësitë partijake, të mbështesin çdo kauzë të drejtë, të mbështesin çdo protestë të drejtë, sepse nuk ka një vend të dytë si Shqipëria, vendi pa drejtësive më të mëdha, vendi ku ligji është zëvendësuar me kodin e mafjes, vendi ku pasuritë publike janë zhdruar në mallkim për qytetarët, në ndëshkim për qytetarët. Çdo ditë, qindra herë në ditë, ndigjoni, turizmi, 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 turizmi. Por, papagajt e qeverisë nuk u thonë ju, se turizmi është ndëshkim madhor për ju, sepse për turizmin, se cili qytetar për frym i takon të paguaj nga taksat e ti 215 euro në vit, në një kohë kur përfiton nga taksat që paguajnë turistët, gjithsej, gjithsej, 4 euro, 4 euro, dhe këto së janë dhanat mijat. Këto janë dhanat institucioneve tatimore të këti vendi. Sepse, kjo është vetëm një pasuri, por në tërsi, çdo pasuri në të vend, është ruar në parajs, për oligark, është ruar në parajs, për trafikantët strategjik, për qeveritarët e pangopur, dhe në varfri, në mjerim, në ndëshkim, për qytetarët shqiptarë. Ndaj dhe qytetarët, qytetarët, të reagojnë me guxim, ndaj çdo padrejësie, ndaj çdo dhunimi, për çdo të drejtë që na takon, dhe të ecim drejt qeverisë teknike, zgjedhje të lira, rotacionit pushtetit. Ata qytetarë protestojnë aty me të drejtë, sepse një gjobëvënës i mori shpirtin
Egli progës. Babaj të dy fëmijëve. Po sa shpirtra morën. Rajat, bajrat, ndokët, avdylët, toplinët, telët, të cilët, ajo drejtësi, që shpalli vrasjen e Egji Progës si pakujdesi, ajo drejtësi i informoj, largoni vrasit serial, trafikantët mizor, se jemi detyruar të lëshojmë mandat arresti, dhe ata u larguan, jetojnë të lirë, jetojnë të lirë, për të rikthyer përsëri në zgjedhje, për të bërë vrasjet, terrorin, dhunën. Ndaj miqtë e mi, edhe njëherë, nderimin tim më të madh për qendresën tuaj. Ftesa ime për mbarë shqiptarët, të ngrihemi në protestat fuqishme pa kthim, të pandalshme, për të rivendosur në Shqipëri votën e lirë, shtetin ligjor, kushtetutën, rendin kushtetues të ardhmen e shqiptarëve dhe Shqipërisë. Faleminderit, fitore, fitore, fitore.